از گانا مورد فور زیبان منانا مورد فور بایو بر بود ریجه فور بستم فور بود بایرامی سفان زیب بر که دنیا رسیمی با مهراب پلا و نیزو کیارو بپستی اینی نمیگزی زندران از برداشتی Ka bon ma në rrujë për zosh? S'po dhe t'bol që e invalid i luftës edhe invalid i kuzhinës. Do syza bre blen që t'o i lash ma herët. Kësër për kësër që t'i pak ma nalë? Në kryjë më rejki. E disha që i kom lonë nalë dikon. Too drunk, too drunk, too drunk. Ca po kënën, qka je kështo happy o blen, a pak po do këtë që kena një rocker në shpi besimin, a? Një rocker si besimi, është bolë për këtë Evropën e lem, mo për neve familjen byty që shah, pas ka lujtë, opa. Shah dhe njëra. Bajram. Matë. Ka ndodhë diçka që desh me mra. Vish më stoj që i kanë rritë penzijat e veteranëve. Jëmë njëftu me dikan. Ama sërë qëfar dole. Së pëti. Osh femën. Sërë zësht e konë bajram. Sërë zësht po të veti, osh femën. Po dhe në sërë zësht po tam po. Po. Edhe shumë e bukur. Që ka dashë në ublini. Edhe hajtë të regaj tash bajramet që shkenë shtratë. Qa shtrati, be, s'o njëftum. Po, që ke bo me të demin, gjes? Qa po ta me bo, beram? Po, në shpe, va jë në shpe. Studio va anatomi. Që anatomi ke studio, a? A s'mu ishe me studio anatomin për mi trup të sojna? Ti e din që dhja mësot pi praktikës. Teoris kërkosh se ka po hojren. E, ku e takove, Blen? Bibliotek. Të pisa anatomis. Bibliotek, a? Qybe njëre takon fem në bibliotek? Ti je pat ligjan, ti je sukur qyqe. Po qyqe tako njëri në bibliotek? Pa e ta përnë me ditë qokolidi ku e kom njëftu. Me rëndësi o më dasht. A më dasht, më rëndësi. Më rëndësi më dasht. Ku që ka pohorin dasht një zblen? Gojët i uke në vjetër, i ki dy këshila për meje. Në një, kur më sërëmi një femën, edhe në ndë, femën zinën kafe. Ti e den ke një për mua, s'kam nevoj me të regu, këtë femna që i kom pas, unë i kom zonë kafe. Jo shumë mirë për të ju, këzavsh. Po, a petës më kuptej? Visë të di, që ka lidhje, a në zënë kafeq, a në bibliotek? Po që s'ka lidhje, në bibliotek je i këfjeld, në kafeq je i pit. Asë një femën s'mud me konë qa që shëmtune, sa që ti je i pit. E ata të këfjeldit, mas pori zxedhin shumë. E kur zxedhin shumë, ata s'mud me bo femën. Ata bojnë seks një hera në vjetë, edhe ata nëse bojnë. Pa jo normal s'kur na, për shamo 2 herë, 3 herë në ditë. Leposh zotën, qërë nesërë kom provim, e mas provimit e kom takimin tem të parë me tonë. Që janë iso mu stresov, kjo mi apka këshila palive. Po blinë të jenë do këshila generale, mos e një materen, mos e di raportin ma shkollë femën, fa shtë asë sharaj. E, që shë pa temrin? Zona. Zona? Jo në këtë ras blinë dush me di që femënat prishtinalike... E, kjo e pes. Pejong? Mhm. Halo ma zi, do me thonë femënat e pes,
për me kalu me tyje, do është me kon nën A, fani, nën 2, do është me pos pare s'kur bizet pasulli, edhe nën 3, do të me kon i pashën, facer, do është me kon s'kur, s'kuron, ma herë që jim kon. E ti më sasnjoni për këtë një tri afse, ki, se ti e qyqe, ti kur, kur feme të s'më dëshme zonë? Ma se për dëshë, që ka shmirë sanët? Se apëshë besimit na i këshilë me provu me në zona e sanë. Po i kom thonë besimit, o besim vlo i em, dil në kafe, pi ka pak, rëspila lua ka pak, se dhe i pari me pak fjune, ko se ku rëspi? Pe ka ka pak. Dhe i keme ngu. Ja, se më ka ku pëtej sanë, Bajram, li, ma mirë li. Dhe gjë, për me zonë femën, do të me përdor strategjin e okulit. Që është strategjin e okulit? Strategjin e okulit, del me femën, ftoft krejt, aja të fletive që shikon. Edhe i thu, që tu kam bo flok palo, pëse si kejlo dhëmt, pu të vjen i ragojës, aja thët urna, ti shqy zhjithu urna mua, po ja fu shqiplak. Bam, një shqiplak, edhe ja bën synin zi, kej s'kur kumull. Ki me po, qatë herë i thënë kam më steje. Nga jeti ukin e vjetër. Ola, mire ki, besimi gjithë, ka su sil me femna. Pa sil keq, po nuk ka po stil. Tu m'goj ke mua, sot femnë në shpe e kesh, s'kish mi pas nevoj asë për gjevrinë, asë për kërkanic. Moje men, ku t'ja bëjsh synin zi, krejt, që atëher i thënë komp më steje. Strategjia oklit, efekti garantun. Vec edhe 24 orë kanë mitë, vec edhe 24. 24 orë është nesër. Nesër qka? Qyshka? Nesër vjen Adelina Ismaili me në që zu kongën e rektu të në studio. A mur me një që shko ku i në i femnës të ka në alë fryma? Në i femën po thua, a e të një vetën që e të thonë. Adelina nuk ka në i femën, ajo është, është përëndesh, është bomë dhe bomë. Edhe ti ki shumë shansat e ajo. Pse jo? Po, dhe ajo vishë ty është të të pritë, me të admiru. Qërëm lu me pak? Qërëm, qërëm. Prej me e bukë falish për thejnë hormonet mashkullore si vulkan. Qësho Adelina të meshkujt, unë jam të femnat. Fakt, pajtona, në fakt, ti ta mandu kështë si bume. Vesha dhe ta këshin ditë femnat sa mashkulli letë jam. O, din, ta këshin ditë femnat sa i letë je, nështë ta najnjona dhe kish flajt me ty. Bele, bele me këqyr, se cila femën me ty shkon në fitim. Se me këqyr me kontabilitet, ti bjen që ki rritje të konsiderushme vit pas viti në raport me vitin e kaluar. Lume, une se di, a rritë nga zvogluna, une duna me shku sot ma herët të shpe. Duna mu la mu bu gati për nesë. Wow, e po kë ko ka laj më redin, ki mu la. O, ku me marrë me pru Adelinën ma shpesh këto, e ti mu la ma shpesh, e une mos me hargju krejt rokën tem në për spreja këto. Veç, ma shkullën e vërtet, femnat shumë zërë rezistojna. Mashkull, tash merre vetën me të mirë, edhe para se me ndrejsh vetën, sigurohu që i ki ndrejt senet teknike. Kontrolloj kablat, kontrolloj miksetën. Ngëm, menzi e kum bindë menagerin Adelinës me ardha jo me një gjizu kong të na. T'lutna, po t'lutna, mos të mdodh me pas nëj problem nesër. Oj, lume, mos tani, besë gjithë shka ka me shku në regull, gjithë shka ka me funksionu. Seriozisht. Jo, po, seriozisht. Qysh breje ka munësh me hangër që ka të shumë hamburgera? Ha? Të mu bu sa një elefant, mës me të nëzona s'dera, studias. Edhe nga më din, ngoj që t'lumen, se për të mirën tone e kom, nuk është shëndet shumë me hangër, ka të shumë mishtë kuq. E, qëfar mishtë me hangër të portokalta? Qka? Jo, po me rallu ma shumë, edhe nëjë herë kur donë me hangër, për shumë, me hangër një herë mujtë, nëjë peshk. Nga lume që pëtham. Unë kur hapë peshk, ma sasoni hinja 20 që ba pak shështë si dezert, në kajmak. Edhe të shkon deti mirë edhe ujkju kishin mulatë. Peshk, thaj ka. Shehja logikën, thët ujkju deti. Ku Coca-Cola? Ku mikseta? Le me miksetën Coca-Cola, shkoj. Së pas kam e të se. Muzika.
Vi qeta, qetosh, sigurit plot, e mon atë farë qetsin, që zakonisht e ka familia bytyqi, i vonohesh 15 minuta, mos i shkon kohë. Pse? Të regoj ma vonë, pse? Hani, hani. Hajde, suksese. Qeve zana, shumë bukur po tokësh. Katastrof, katastrof, katastrof! Në reqe bre këtë të ro pak, që e pak vetën të natë, që te pak gjoksin për pora, mosum rësistop, s'ku rëspi për dëkës, pa e gjëllë në që kemi? A ki be gjak bytyshve pak a joa? Po. Hajde, Daniela. Lev, esin ma vonë ushtrojna, hajde, qka i thu? Për shëndetje. Më falë që vënova. Katastrofe, e petë katastrofe! Qështë i dhutë femnës në takimin e por, më falë që vënova! Qa me bu? Ti rastironje! Që ka keni, bre, që ka keni që përbërtet në që ka të shumë? Ku se leni njerën me fletë, që a e që të si stupë së përën? O, ti që a e që? Dëja, ju më vënë për fakultet, asë që më bugatjes! Së është dë një 45, ko ka që u kjo pak ma heret, sët? Normal që që una 15 minuta ma heret, kur se leni njerën asë me fletë. A ko kafe? Kafe? A për do me ta qitu në kafe na? Une sët e kam nërmen veç shpallje me ledzu. Shikë të shpallja, me që po i këqyr shpalljet, a po këqyr, a mës po do ne kush me bleqat golfin tem. E kësha shrit, vëlla? Golfin tem, a? Atë kam tem. Kush ta blen ty atë kërë, në i farë budala, po? Dhe a di shkosht e blesh me në kartonin, vë që e farë kutia e ndimës parë. Pse atë kontën tonë të blenë farë, Gjinja? Unë e kontën temë nuk është esë hiq. Alo? Dhomë me qëro? Ja, vlaqko, ka bëjmë këthi. Ja, së shona me dhomë me qëro. Ja, numër, e kësë gjithë numërin, ka bëjmë. Urnoni, zotëri pronorin telefon, me kokon dherin të bisedoj? Po, lëshojmë dhomë me qëro, e kënë shfrytëzim edhe banjon, edhe kuzhinën. Që, ja, ja, nuk lëshojnë anë dhomë me qëro, po hi që këti farë plake që o ka full, kjo është një farë kojshi i jam i më hinë lidhje ka njerë, shëtu, kjo, këto talisht kjo është plakë pervers, kjo krejtë familje të ngucë, edhe në gomë zëtëni, leqen këtë banes nuk në qënë kërkush dhomë me qëro, po asë në komplet ndërtesin hiq, kërkush nuk në qënë me qëro. Shoj me qëro, banesen e lëshojna me qëro, edhe është banesa shumë e mirë edhe shfrytëzon, edhe kuzhinën, edhe banjën. Hiq u morë këti farë plake, kjo është, o, a dinti mas pari që ki thirë në shpit të shmendun ve ki thirë. Po, valoj, në shpit që me ndonë me këthiro, e kena këtë farplakin këtu kjo qohet natën ka njerë, edhe besa enet me thik qohet jernë, edhe mundet komplet me thirë bira me të bo. O, hiqo këti. Nuk është e vërtet, unë njëm shumë stabil, nëse dikon ka me thirë me thik, ka me thirë këta. A përshë, totalisht jo stabil është. Alo, alo. E nalja? Shumë i pakulturu ma, bashkë këtë nga shumë ma beti. Këqyre piso, këqyre më pak në sy. Të lutna mës mu përzim biznis temin, kjo është banesa, jem vetë e ku më zonë. Po, të e kënë zonë, unë e ku më pagu mas ne. Pa korën si kush e ka pagu, kryesore atë tim biznis temin mës mu përzi. Ani, bre, ani, na ke lotë, banesa jem. A ditë shka, so për mu shtë një flakën komplet, veç kalëzën 5 minuta, ma herë të e ke që tu plakat gramafonit. Mërët koftë, lavit matë malët, mos silë kështë. Që shto silët njëri me vlaune madhë, që silët si i vogël. Kush hamomin o tash? Unë e po shpallën, për banis. Për qka? Për banis. Këtu për shkru në që leshoni dhomë me shiro, edhe banjo. Aha. Po, shojmë, edhe me... Po, pa tjetër. Urnani, s'keni nevoja s'mu do... Zonjush, nuk shojna na banes me qëro, edhe kitë pare të dyos, mu me dhonë nuk ja prishit qëtësin vetës. Se, Bajram, morën vesh na pak ma herët që e shojna na dhomen me qëro. Nuk shojna me qëro. Qysh, e kemi qitë edhe shpallin, ha? Apo në të shojnë? Po, që e pas këmë qitë edhe shpallin, në pjesën e qitë në lpion, lëshot me qëra dhoma, në shfrydzim me banjo, edhe me kuzhin, që mi mjarë syshëm, në abojmë edhe marë syshëm pa tjetër, e numri telefonit, adresa, do me thonë së përshok të najsem, pra elshoj me qëra. Zënjush, kjo ka qenë shumë ma herët, me nxes ka qenë, tash ka ndryshu rëthonat. Qëfa rëthona ka ndryshu tash, Bajram? E ku mvrejt vetën që di shka psikikisht nuk jo mirë, edhe muj me thirë dikon me thikë.
Ka dhare se veç bën hajgare këtë qështu, se totalisht person stabil është. Unë person stabila? Po. Ti si e në regula, ti nuk je normal, hiç nuk je normal, a di që tranove qikën? Marë dhët me tarë, marë dhët me tarë. A ti zëtërjet zdashtë e mi arqukje veç pse ke femen. Qikë mund ish me pasë? Letërin oftimi jëtë mund me konë maj vjetër sa aja. Ani kush po më folë, kush o kam thot njeri që e ka pasë grunë 20 vjetë ma trej se vetën, edhe apet se apet e qove në vërma për para. Allah e ka marë, ka të vjen për tina, mirë se vjenë. Hajde. Qysh? Qysh mëra u kodhë mikseta? Po, a vjen nesër Adelina, din që vjen Adelina nesër? Që po vi, që po vi? Zot i madhë, zot i madhë. Krejt pund vetë duna mi kry. Së mëj më mështet në kërkon hiq, bre. Kur? Banesim qëra. E, mërë besim, mërë besim. E, që ka gjithë malë t'ikë ndorë? U, blinë, kështu diskutu diçka me besimin. A e nëse të më thika më njek tash? Që e nëse të më thika më njek, a bëmi këshyrë të punë të tua. E te, a ma e për nesë rënon? Rënon? Jo. Me rëbësimit? Jo, përse besime ka qitë në shqitje s'ka shantë me, pe kalo e ka vizlu. E, qka po të vim blenë? Ko me dalë medikan. Medikan? Ti ke me dalë medikan? A në shtemen? Me zonën, be. A me zonën, he. Ash, dalë të shëtiti pak me ta. Mu bë pak më ngëbë, a? Tjetin që jëmë pak indishëm kur të flitet për femna, kështë që... Nësa ke me dalë? Nesër në 4. Në 4? Ti vjen e merë kërën 10 minuta në 4. Fërë me? Vishë ma sjellë në orën, tjetë se kom e shku për peshkem. U kry, u po. Qa do? Pra, zanë. Thanks. Vishë më sarë në orën tjetë nesër? Vishë më sani në ta në puna. Jo, s'ka shansë me ndrejqë. Nuk muj, po vjen keqë. Qysh nuk ka shansë me ndrejqë tja, e jemi eshtër, kjo është miksetër e burë, unë e kom alo garancion për to? Qo është të s'ka shansë, vla, ti këshyre që shu djegë, këshyre, pe një lidhe, qkur, tjetërën, prej tjetërës, tjetërën, helaqë. Nuk e ka po këto fabrika me punu nuj me to? Ja, ka pos Coca-Cola, ka pos. Hej, mshelegojnë cullë, mshelegojnë për tënë. Mshelegojnë, ma ki bo studion këtu si menzit studentave me konë. A pëshe? A pa do këtë si fërtere, miksejta? Pe marru në këto me vetë, të shoqë ka mëj me bonë sërvis. Vezdine, nja dë, qëfar dë mërë, s'paku nja tre mujë, bonë më ndreqë. Qështë tre mujë? Edhe ato anë ndreqët, asë ndreqët. Tre mujë. Po e ke këjëna pe mshelim studion për tre mujë komplet, pro? Në i së dojmë, shari e kjellë për që baptore për bëjka. Po, a? A din që nesër nga vjen Adelina Ismaili, zotni? Vala, njëri edhe mikë gjegjeri, me arë se s'kum që ka me bu. S'kum që ka bëj. Hajtë tungë, mesim kontakt. Ju lajmëvej. Shef, mu së bënë arru, s'kemi që ka me bu. Na duhet me bleni mikset të rej. Po, qëfar mikset të rej, mërë, qëfar mikset të rej, atë so shtrejt kushtoni mikset të rej, ku mi marë pare t'lume për mikset të rej. Shef, unë përshkej me hongër se jo mu më tupi stresit shumë, jo mu më tupi. Utaq. Dilem jashtë, dil jashtë e ha e rrasë e bënë qka dush. Mësëm hajtë këtu në studio më me hongër qipsa e smeksa qka hanë ti. Hamburgera, ho. Ej, edhe dije që 20 vjetë prej rogë komi ti nalë. Qëtu pare të qëtoj miksejte, veç dhije. O, shef, a kemi shlu rogët, a? Shef, besim, më falj. Ku jetë u shku ti qëtesh? Nuk e di ku po shkoj. A po dogna që po di ku po shkoj, a po shkoj me plashkit na i banka na i san. A na i fucking pum benzines. E trustim pëse... A ta thiri pra menagjerin e Adelinës e veqë ta anulloj Adelinën? Jo, Adelinë më zba anulloni. Jo. Anullonëm mu, në mushit, komplet, anullonëm shtinëm që aty ku më dalë. Ani, u bo, shef. Që kipu? Tre vazni. O,
Qe shef, mikset a re, gjithë shka e re, super është. He he, ti e ki ndalunë me qelë gojen. Hiq bre, hiq mos e hap gojen se po na hanë edhe këtë mikset këtu. Ti veç lidhi kablat edhe mshele gojen. Shef. Ka dal, ka dal bre, ka dal. Qush bre nuk, nuk e ki pikën e thingë shpicin nga fylit. A përshet qatë kablën që e ki ndorë? Që aja duhet me hi në vrimin e djathë. Këqyra? Qato, në vrimin e djathë. Qato. Aj, e, që ka i tu mërmurit? A i tu ditë mi lidha, si e tu ditë? Po të jam thajmë që legojen për qëta, për mërmërisën e mirë këmë nuk kablat. Shef, a banë me folë, qëtash? Da shta veç me të vetë ku i morë për parit për mikset, se sa i dionë në gjire logaris ka pas asë një, jo, cent, në fakt, ju në konë 20 euro e 12 cent veç. Po dalë mi krydo punë, hajtë. Ani, ani. Lume. Po. Sonte, mas dite, vjen Adelina Ismaili, okej? Okay? Po. Ti, kry punët komplet që shduhet. Lume, t'lut në kontrolaje, t'lut në kontrolaje, mos ndodh me gjithë, kur t'vinë studio në i laknurë, në i baklasar me mi mikset. Ripa gajle. A je mori normal? Ka dalbe se ki për laknu s'ta për sëndec, ku gjo? Mo, bre, leje, bre, ri, bre, pak pa hangër. Hajde, hec të stoje këtë mikset a e nive që ka... Ka dalbe, ka dalbe se jam unë, të unë kur jam unë të sëm pënaj. Qështu, me orë tana, kur gjo s'këm shtingoj. Ani din, nga, zemre, veç kryje punën, që kjo lumja, një shleper hamburgera ati bjen. Po në me ha? Po, veç hajde kryje. Po në dirë, shumë, po veç edhe duna mu bugate, kështë që shumë bune, sëri dalë Adeline, qështu. O, jo, s'ki nevoj, a më besën që si personaj filmi po do kësh. E cili? Shreku. Ku është ai kriminelli? Ku është ai kriminelli? Mirdita, zoti Bajram, a çka ka ndodhë? Çfarë mirdita? Ditë më të zezë për mu kur njëtë s'ka posë. Mi ka vjedhë por e taj hojnë një krejtë. Që të se u të lutë, me siguri ka ndodhë me keqë kuptim. Keqë kuptim? Keqë kuptim është veç mes me edhe zotit që ma ka vojnë një vlo hajnë. Ky është keqë kuptimi. Aha, besimi. Besimi, të qka. Ku është? Ku është, ku është? Besimi? Jo, nuk e dim, na nuk e dim për bes. Ku është? O, Xha Bajram, i ke këtu e lam mikseten e re dhe shkoj nuk na kalzoj ku shkoj aj. Që mikseten e ka vjë... E re? Ble me pore të mija që mi ka vjëdhë pore të... Ku, Xha Bajram, Xha Bajram, shlujën se kjo nuk o ljojnë. Kjo është fjolla fundit e teknikës. Qëre, Japonia ka prodhu. Me din Gjapan. Qëre, ti trashalosh mës hamot shumë. Ty Japonin nonen edhe Atina lume ty ju. Falim dirë. Me pore të mi e ka shku me ble lodra të Kines. O, shpirtin kom ja morë. Zoti Bajram, t'lutem që t'so, ata qës një kafe? Të mesme. Hani. Qfar kafe? Turke. Duhet me shku me gjithë unë ata sas mi ka hargjit krejt paret. Her një burë me një thikë që shtu e majke. Si manjak, duhi me më thirë. Këtë më shru shpirti për tutës. Ja ku më njësë me ngajt në tokë së prekësha. Të merë. Këtë qëtetë për në me të lifarë budale ka. Kur njëtë ma shumë si më tutë. Ta shumë doke që ka pësil në ajë për më delë për para. Halas ju në këfil për tutës. Shumë a zemë, më shumë brej. Ngam, ta shumë mu. Kjerën e kena, edhe kretë natën e kena për njëve. Edhe për të premtoj si s'ka me tronë menë më qaj burri. Shala. Vështë, të shkej dirim banjë në shpejt, edhe dalim të atrevi natyra, oke? Ku është, a? Ku është a i hajni? O kryt me thiko mja hik! Ku është, a? Ku është, bre Bajram? Besimi mi ka vjedhë këtë porët e kursimëm, nonën e hajni të Atina. Jo, së konë së diqë. Asë për kafe, bile. Që që apethëm? Edhe mbirë të minit, edhe mbirë të minit me hi pa i gjithë, se lo.
thonë. Këta familjarisht nuk janë taman. Laje. Ka u zhdo këmëre kjo? Anxhev, me kryve për sada? Po bese me kryva, bura një ajo bleva atë gachme me paret mija, se sen s'kishit pas këtë shpi. Hajtë, ditën e mirë. Hajtë, ditën e mirë. Që ka jemu shpim, Bajram, hajtë? Qëre, qëto dur të këmë rrit, me qëto dur këmë e të mytë krejt. Pse, pra, që ka u bo? Nënën e hojnit, veç që to e Mikelana, këtë kursimet e mi e ke arzita. Këtë kursime, o Bajram, ka dalë vre që të sovë? Që, mos maluj naivin, kështë spedia, mi ke marrë këtë duqin me pare dhe jeshku i ke ble lojnë atë kinës atit të rashin studio. Krejt i di, mos... Miksetën, a ki fjallin për mikset? Po? Miksetën e kum ble me pare që e kum shqit kire, o Bajram, qka i ka full? E kush më ka marrë mu duqin dhe pare, nalt? Qëfar duqin e ka folë, mërë, qëfar duqin me pare? Prej kur shë ti duqin me pare? Këtu ka kamare? Bek, shaboqin me nxes nuk ka kanë? Që. He. Qërja more mu të duqin me pare? Uha, qeshurini qeshu. Bota është jotja. O, mut, knej po ankoshe, knej të në tunë para. Këto janë paret mija për ditëzezat pleçnis, kësmet. Kur të vinë? Kësmet. Pse tash në qëfar ditë po më nënë që jenë, lune të rinisja? E, hajvan, ki kujdes që silësh me komandantin. E, cicine, nonës. Kure ku më poan ka feq, zemra këtu më ndoll. Nuk pe di a është kritë kjo reale, apo ndodhë vesh në krytem. Pesh për më stanin, me muje. Kërë që s'ka më gëtu me dorë me të prej. Zon! Blen, a i na morë vesh në orën tëtë më këtë kjerën? Ku i e detash? Ku shke kjo zogë za që i kitash? Në shohë që para. Ti shka pri blen shumë do kënë jafshme? Tung, a është kjo Rock Sound Studio? Adelina? S'pëllitë shumë dhe s'pat jetën unë me lumë. Me knu më dashën unë, dyje me valsu. Kjo jetë shumë e shkurë, do për me që me hale. Ma mirë me knu me zdo, jam e këty na e vale. Jam hyti, hyti, na i hyti. Po një dika, gjithka,
dashnia është i lartë.